Apo vjen Nikël o vllai? Ta çoj lokacionin jam Nikël. A vjen? Jo. Fjalë burrë. Merr këtë kesh më të fortin, hajde në Nikël, edhe të pres. Kam të fort, po. Dakor, pra, a bëjmë paqe? Tek e tek më rref. Më rref tek e tek. Ti mu më rref. Se unë s'jam, sa kam krahun. Apo vjen Nikël o vllai im? Edhe takohena. Është Nikël, po, se di na i vjen. Nikla është në Fushë Kruj. Fushë Kruj. E ke ngju njëherë? Fushë Kruj. Apo vjen Nikël o bablok edhe takohena merr këtë dush me vete. Në Fushë Kruj. Po. Du me taku në Fushë Kruj sepse është veni i lezetshëm. Po vjen? Në unë doja të bëja një boxing match me ty. Po vllai, unë nuk du boks. Unë du me plas kapsolli bablok. Qa boksi? Më boksi më rref. Më rref o vllai ti mu. Ti mu më rref. Qa është kapsolli? Nuk di me përdor, nuk di me përdor arma. Unë, thonë. Ah, Po, me Gucci. Apo vjen i xhiro Nikël, dikim takojnë. Rëp kur dush atë takojnë në Nikël, për kokë familjes. Nuk të hapi lokacionin më në dhja. Ju thras Nikël. Nuk dua me thyer ligjin, s'lejoj me shtetin e. Po që e Po me lejuesh, këtë Grecën, si ke punën me këtë Grecën? Po që e me ligje që lejoje me licencë me shtet, me dal një me një, ti me Glock, unë me Glock. Po da, ku unë ty pasha kokën e denaros me të ardhën Glock, më vdekshin rëp, me të çu tek spitali të Ramës, direkt nisin për Turqi, vllai. Qa shtu lloj shqepjesh mund bëj? Me të çu te ushtaraku direkt thoj nise për Turqi se është emergjencë. A kupton? Unë nuk gjuj o guç nga komët, unë s'jam tip që gjuj nga komët. Unë po të erdha me të gjujt o guç, unë të gjuj o mund qash kokës. Nuk gjuj dot unë poshtë, nuk jam mësu me gjujt poshtë. Unë gjuj kështu, bam, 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 bam. A kupton? Jam tip drun mall. Nuk di unë ku gjuj e guç, ja fus dy viza, nuk di ku karin, e lëshoj dorën. A kupton? Penohem unë mrapa, qaj, u bubu, çam gjeti, po nuk ka vlerë o guç. Apo vjen takojnë ajer bashkë? Më rëp shtëpi jam shumë kurioz me të taku i herë aty o Guç. Maroj me të pa i herë për ballër. A di sa më pëlqen me të pa i herë, me t'i e syzët, me të no way man. Kjo tentuan të më vrisnin. Tre herë Kush? kam tentuar. Kanë tentuar tre herë të më vrisnin. Pablo, gabimin e vetëm që ke bë ti, ti do ishe djalë tamam, gabimi vetëm që ke bë është që ke shajt shokët që ke hangër buk. Nuk duhet me i shajt shokë që ke hangër buk. I mirë i keq e shoku jot, mos e shaj Pablo. A kupton, shokët që ka hangër buk, mos i shaj. A kupton? Edhe një person që s'të bin qaf, mos e shaj. A kupton? Nuk shahen çuna që të falin Guço. A kupton? Unë kam, nuk dihet se sa hasëm kam unë, o Guço. A di sa hasma kam unë? Nuk dihet kush do më gjuj i pari. Si ta kem këtë? Nuk duhet ja di. 10.000 veta kam live, o Guç. Sa ke ti? 5000. I paç me jetë, o vlla. Tani do bëjmë paqe bashkë, o vlla, apo do bëjmë luftë? Më thuj, ç'a të bëj? 2-0 për mua, këza. 2-0 për ty. O vlla, kur po takohen ai herë bashkë, o vlla? Kur po vje ai herë këne nga Allia si? E kam për shakar. A do vish i qirë këne nga Allia si, o vlla? Pim në i kafer. Na? A mund të pish kafe me mu? Qa fytyrë kam? Ha? A do vish pim në i kafe? Ke frikë? Duhet bëj paqe me ty, koza. Nuk duhet të kem Edhe unë me ty duhet bëj paqe. Duhet të kem afër. Apo vjen? Në kohës, se ndërtojmë shoqëri me anë kohës, pa ushar, pa. A do vish pim në i kafe nesër? Ha, Nesër pim kafe, po deshe të hajde në Fushë Krujë. Hajde në Nikël, pim i kafe, Nikël. Do vish Nikël? Dal, no? Ta çoj lokacionin në Nikël, të pim i kafe. Macchiato pa shkum, Nikël. Ha? No, e kam lënë kafen, s'pi kafe. Pi macchiato pa shkum. Na, më mirë rrim shok live vjen pa ushar. Jo, unë nuk të shaj, Pablok, edhe po më shajte nuk të shaj. Më shaj, shife, atë shaj ajo. Nuk të shaj, Pablok. Unë du me të marrë me të dhënë i kafe në Nikël. Apo vjen? Nuk e di na është nikel, nuk e di. Do ta mësosh. Po s'e di, do ta mësosh. Okay. Ka për herë, një herë të parë. Është gjithmonë një herë e parë. Hajde nikel, pimi kafe bashkë. Kush kërkon takime me mu, i kam takimet, e kam zyrën Nikel. Kam hapi zyrën Nikel, dhe atje i bëj takimet, Nikel. Kush do takim me mu, nuk kam më nallias. Hajde Nikel, takohena edhe flasim. Jo, nuk do vi, nuk vi unë. Edhe me herë, a do Nikla është qytet i mirë, o vllai, ka njerëz të mirë, Jo, nuk ka njerëz. A kupton, është qytet shumë i qetë. Më pëlqen se ka qetësi. Mbase dal, mbase dal andej, po po që ti nuk iki. Kur të dush, bablok, merr dhe këtë dush. Kjo është e mira, se kur të dush dhe merr dhe këtë dush. Vetëm hajde Nikel pimi macchiato. A kupton, ja ta gëzojnë, këtë dolli e kam për të Niklaxhit. Kush është nga Nikla? Ju e dini që unë jam Niklaxhi ju. Kush është nga Nikla, ta gëzoj vitin e ri. Kush nuk është nga Nikla, me dal jashtë. Gucci nuk është i keq e burr. Paktën nuk na sha më Gucci. O vllai, Nikel është vend shumë i mirë vllai, për zotin. Pas kësaj loje do me los me dënimin. Me ça dënimi? në? Se di. Po mos na sha burr, për zotin. Unë s'të shaj, më vdek, më vdek çuni nuk të shaj. Edhe po më shajte nuk nuk do të shaj. Po mos më shaj e burr. Po pse ke qef me, pse provokoni kaq shumë? Ty. Jam shumë kurioz o Guç me të pa herë përballë valla. Më vdekshëm, s'kam pa kurrë, po jam shumë kurioz me të pa herë, me mi pa syt. Inshallah mos të rënë dita. Ha? Inshallah mos të rënë ajo ditë. O Guç, jam shumë kurioz me të pyet. Se gazetar jam. O vlla, kur të ndodhi kjo gjëja, a u treme? No, bro, e nga tre saqme në kurriz, provon të gjuanin drejt për drejt në fytyrë, mbrojta veten. Po pse e maj atë plakun që shturë? Pse e maj atë plakun para, dha? Mos ja qiro këtë, dha, që vaj ka tjetri? Pi, më rëpshi e tregu i zgjut. E ka maj atë plakun para, putja një këti të qjani. Za i madh jerët. O me arë pluma burri ujër. Pse e maj e para atë, dha? Kurioz jam pse e maj e para atë. Qa Gucci jerë. No way, man. Si në për filma Gucci. O Gucci, me rëp shpije. Ke shpëtu mirë, o vllai, duhet me duhet me rujt Zotit, me i thënë Zotit faleminderit. Po pa blok duhet me pas menën, o vllai, me rëp shpije. Po kur, kur ka pa mikrovalin të mbrohesh, amo, që ne ikën të tërë me bro. Ja, ja, që ata që të erdhe në Guç me rëp shpije ishin gjujca. Unë nuk ja di emrat, po ai që erdhi pa blok ishte ganga më vdekshin. Emrat ja di mirë ti se përmendë ti. Jo, nuk ja di emrat, nuk i njoh ata kush janë. Nuk ja di emrat. Diablon për të përmendur emrat ti. Jo, jo, respekte për Diablon, po Diablo s'ka qenë aty. Respekte për Diablon, kam respekte, kam shumë shok Diablon, e kam vlla Diablon. Diablo është shumë gango, më vdekshin rëp, s'të fal. Me i ranë qaf, të bëdëm. Respekte për Diablon, po s'ka qenë Diablo, bablo. Ka qenë dikush tjetër. Isha lashe, no way man, qa gjujtën, oh man! A do lej me dënime, a do lej me dënime, a do lej me dënime, ta nxjerri Glocku, ta mushi shtu o Gush. A do lej, a do lej. Po fitova unë nxjerr Glockun në... Hajde. Nëse fiton ti, nxjerri Glockun, nëse e hum unë, ti ke për të thënë tre herë. No way man. Qa Gucci arë. Rëp nuk ka i keq më që ke Gucci. O Guccio, me rëp shpije bëjmë paqe o vlla bashk. O vlla, nuk e shamba o Gucci, pasha kokën e familjes në gjështu. Nuk e she shamba. Jo ti, po dhe ishin burra si ty nuk kanë shambajnë. Se kam shumë lek Gucci në përdur. Të bëj dëm. Kupton Gucci? Me 50.000 euro Gucci, ta bëj lagjen hirë. Kupton ça po ça ça do me të thënë ajo? Po camaj, ça në ato lekë Guç? A që lekë ja? Sa që lekë më bëvesh kapuçi, më, më vdekshin rë. No way, man, subhanallah, man. O camaj. 600. O camaj, mos e lërë. 600 pound. Kaq kam më. 600.000 lekë. 600.000 lekë, o gush me 600.000 lekë rëpte modra. As, a i shef tapat e hunës. Si si janë? Si marmita RSQT e më vdekshin rëp. A i shef? 150.000 euro i kanë pi mall për 3-4 muaj shta. A i shef si janë tapat e hunës, o gush. Me rëp shpije, si RSQT. Guys, help me win this battle, please. RSQT, biturbo. Gushi nuk është i keq, o vlla. Gushi kupton pak të në vlla. A kupton, bën paqe. O Gushi, a rëp ke shumë asmëri, o vlla. Duhet me urujt, o vlla. Më vdekshin rëp. Angel. Je, dëgjoj sto. Faleminderit, man, inshallah. Duhet me urujt, o Pablo. Pse po provokon? Po se provokoj, më? Ti qa do kishe bërë të kishin nxjerr vetëm një armë? Po të isha thënë... Të isha thënë gjuni, jo, vlla, qa t'i thoja? Qa t'i thoja? Imagjinoj me tre armë. O Guç, me tre armë, po s'duhet me bë veten, o bisha. A kupton? E prap ikën me vrap. Po qa ikën me vrap ata erdhën hynë mbrën si kamorra, e pe si erdhën? Bëjmë lëvizje si u kamorra. A ke pa kamorra? Ai që të ka ardhë aty është kamorra. Një nga ata çuna që ka qenë aty është Gamorra, e njoh unë personalisht. A Gamorra. Se vetëm Duhet. duke përmend Diablon para dy ditësh. Jo, nuk, jo, Diablon e njoh, kam shumë respekt për Diablon, po s'ka Po, qenë e Diablo. emri Diablos që më gjueti Diablo me armë. Diablo është Gamorra, bablok. Dash me e di, Diablo. Gamorra. Quhet Gamorra Diablo. Gamorra. I ke ngju mafien Gamorra në Itali. Respekte për Diablon, po nuk ka qenë ai aty. E trambi shqiponjë, s'kif deri e trambi. E fiku live-in komplet. Jo, jo, se fika live. Mos u tram, vetëm një skifteri ishte. O, BB, kundra me e gjujtë e rëp të BB rëp. Si ka mundësi më dha, njerëz që kam pas kështu. Kozak, pse u shkruan që i kërcënon? Ha? Kur më japin support njerëzit, pse u shkruan njerëzve që më suportojnë? Jo, rëp, vetëm i goce i kam shkrujt i herë, ku kam qenë zi me ty, asaj po. E pranoj që i kam shkrujt. Kërcënuar e kishe sharë ashtu. Ha? Dhe e kishe kërcënuar atë gocën që më suportonte. Po kam qenë i zi me ty, më vllai dhe më kish ik truni. rëp. Bravo, BB. Mos harro, po humbe do nxjerrësh atë që ke fshehur te çanta. O ti BB, kundra me gjun, ke ardhë, ke respektu këtu dhe gju kundra me, nuk e dirë. Se imagjinoj dot. Me qenë shoku im dhe me gjujt kundra meje. Nuk dua ta pyes ça bëri Fabio, se ka parë të Shqipëria ça i ndodhi, bro. Nuk dua Fabio Dushku, krue ti me Fabion, krue. Krue me Fabion. Kozak. Më gjujti më dha, ky shoku, e kam pas shokët që më gjujti kundra, e kam respektu, po që me i bë, vlla, na pren besër, na preu në besër. Ka me të shajt po dit, po le të shajër, No, nuk le të shaj, më. Unë nuk e shaj, dhe po më shajti, unë se shaj. Ma duhet bësh dënimi një herë. MVP BB, faleminderit. Do e bësh dënimin që thënë. A do e bësh dënimin? do me loz o Guç? Dje lozin, po dënimi, nuk do e dash. Nuk. O Guç, më morën ca njerëz të tu nga burgu, që i kam mik edhe unë, edhe ti. Më tha, me Guçin, mos u zini, mos u bëni, se jena të përbashkët. Do bëjmë paqe, o bishe? Mendova se paqe po bënim, nuk po shaheshim. Jo, jo, ne paqe po bënim. Unë, unë po bëja paqe dhe pa më thënë askush. Ishte ky njeri që kemi të përbashkët ne. Jo, mori i çun, në burg është, në Fier, edhe më tha, o vllai, tha, leje këtë muhabet me Guçin, Ore doja me i thënë, ore, unë s'jam tu u sha, unë i thash Guçit dhe po më shave nuk të shaj, pa më shkrujt ti, po mori njoni që e kena të përbashkët. Tha Guçin leje, unë tani, unë nuk jam djali pa besë, unë të lej, ta kam bë hallall çdo gjë, ti më ke rënë në qafë, mu, se unë s'të bi në qafë, jo ty, po askujt. Ti më ke rënë në qafë mu, jo unë ty. Tani, mu, edhe po mos më shkrute ai, unë prapë e kisha nda trunin me menjen time mos me u marrë me ty, mos me u zi. A kupton? Duhet të jena shok, mik, mos, mos shok, të paktën nuk po them të jena as shok, as miq, po të paktën mos të shajna. Mos më shaj, Më shaj mu personalisht si kozak, më shaj gjithë ditën. Amon, fëmin tim, grun time, motrën time, nënën time, mos i shaj. Duhet me fik live me ardhë prapë, më bën sa ditë. Fik edhe hajde, fik edhe hajde, po të pres. Amo Guço. Je, tani do e bësh dënimin. Fitova unë. Vllai, po unë s'kam gllok më Guço, ça me të maj dënim kot, rob. Unë unë bona shaka, vllai, se unë s'merrem me glloka, vllai, unë s'kam patllager. Me të rrejt. Unë s'kam armë. Me dënimeve, po fitova unë ti nxjerr gllok e po humba. Po s'kam më vllai, ça me nxjerr, vllai, do me të nxjerr një gjë tjetër, po gllok s'kam më vllai. Ça me të shit, vllai. Po s'kam më gllok në në modë, veç lek kam. Po do me të shit lek të rob të qesi. Gllok s'kam më vllai. Njerëz, like and share, duhet ta fikja live-in. Po pse e fike live-in? Hape, hape, bëjmë një lojë me Guçin. Do me los me dënim. Po Guço. Po atë muzikën, pse s'e nxorre, më dha? Çfarë? Muzikën, pse s'e nxorre? Uh, nuk kam me çil të përdor për studio, për vendin. E Markuç me galluksi, Markuç me galluksi. Vangjel, si më të ke pas thirrë Vangjel, e? Sha Guçi, Ja ma nuk ka i keq Guçi, e vllaj, më vdekshin rob nuk është djali keq, por kokë familjes, unë thash, unë i kërkova falje Guçit, që sa hyni këtu i thash, ma bë hallall. Se edhe unë e di që e kam tepru, i thash më fal. Guçi, dash më fali, dash mos më fali, unë e bona time. Unë i thash më fal, a kupton për për sedrën time, për respektin tim, se edhe unë e di që nuk kam bo mirë. Po Guçi më ka ra vetë në qafë, se unë kurrë s'kisha me i ra në qafë Guçi. Për kokë familjes, kurrë s'kam pas me i ra në qafë shti. Më ka ra në qafë vetë, më ka sha vetë, më ka ngacmu vetë. Ndihmoje, po s'ka nevojë për ndihmë Guçi, Guçi është në rregull vet. Po ça me ndihmu unë Guçi, Guçi është, nuk është 5 minuta letër, nuk e shaj unë Guçin, o vlla, më vdek djali nuk e shaj, ja thujt më shaj, ja ku e keni, të më shaj, unë nuk e shaj, më vdek çuni nuk e shaj. Nuk është Guçi negativ. Guçi është tip që rrëmbehet nga komentet, po, mund të rrëmbehet, mund të ashtu. Unë nuk e shaj, më vdek djali, le të më shaj, s'e shaj. I them faleminderit, lum kar. Unë bishe s'jam bespre me i sha njerëzit, me ia dhënë fjalën dikujt që s'e shaj, nuk e shaj. Ti po do të shaj, asnjë gjë s'kam me fitu. Se më shajti njoni më tepër dhe njoni më pak. Ndihmoje me lek. Ore, Gucci ka lek vet. Gucci është Gucci o vaj e ka dash gjithë Shqipëria Gucci. Gjithë Shqipëria e, e, e ka dash Gucci. Nuk, nuk po them se nuk e dun, rë prap e dun, po. Kësojmë do, shumë faleminderit Kozak që e more këta hap me i dhënë paqe. Njeri Jo, Pablo, të kërkoj falje për arsyen sepse nuk ma ke cënu kur fëmin, me më shajt fëmin. Edhe të them falje, unë veti i pari, nuk e tur. Në zemër të them vërtetën, as nuk dua me përmend emrin se më vjen zor që jemi sharë kështu jo, po. Unë edhe nga burgu dola live vetëm me uru ditëlindjen e djalit tënd. Të turit zoti familje, unë kur nuk të shaj, edhe po më shajte, s'do të shaj, do të them prap, respekt, a kupton? Jo për frikë, po nuk du me u sha më ti Pablo. Pëlqeu, pëlqeu qysh më qase atë transvestitën me mtauën. Jo, për kokë familjes ta kam fut me tallat, e, ta kam fut rastësisht, kam qenë të të prit 2 orë, a kupton, 2 orë të kam prit, edhe kur u liru në live ti, ta kam çu live-in dhe i kam thënë asaj ti, pastaj edhe ajo transvestitja, njeri është më guqo bu, i ka kriju zoti Pablo, njeri është, është transvestita, është bythshima, është njeri mërë guq, qa me i bo, vlla, unë i pranoj kretë njerëzit, a kupton, është njeri, mbi të gjitha është njeri. Këto vendet e tavolinave që përmende me pi kafe bashkë, provo me i qas një tek ata çuna tavolina, shko qa të bëjnë. Jo, nuk i qasin ata Pablo, është e vërtetë. Po ti po deshe Nikel kur dush, ta thash unë pim kafe, s'ka gjë. Po faleminderit që e more këtë hap paktën për vitin e ri. Është shumë gjë e bukur, mesazh i bukur. Mesazh i bukur është. Pablo, unë nuk du probleme me ty, pavarësisht çdo gjëje, nuk du të kem probleme me ty se s'më ke bërë një gjë që të kem aq urrejtje ndaj te. A Edhe kupton? unë të kërkoj ndjesë që përmenda emrin e mamas tënde. Edhe Dakor, ta kam bë Allah, ta kam bë Allah çdo gjë, nuk ke nevojë me më kërku ndjesë hiç. Ta kam bë Allah, Allah, ta kam fal. Se s'më ke sha, në moment që ti nuk ke cënu fëmijë në mënyrë ekstreme, unë ta kam bë Allah. Për të më sha këtu, pas mos më sha e ti të më shate i tjetër. A kupton? I erdhëm. Qa i erdhëm? I erdhëm, i erdhëm. Qjara, ta të rrinë në shtëpi private. E ndali la, e kapën. Ah, i erdhi dikush. I shkun. Po jarë se gjynafë, bërë se ka vujt edhe Gucci e bërë qjarë, ka vujt e vlla. Ka vujt e ka vujt, po unë Gucci-n e kam pas inat vetëm për arsye se ka shajt HB-t. A kupton, të veni muzikë të HB-ve. Për HB-t kam respekt shumë për atë Diablo. Diablo, si është ai Diablo, vaj, Diablo në kam, ka pas rejtë. Diablo është çuna dhia, si që ka një çuna dhia ai Diablo. A kupton, Diablo është shumë gangster Diablo, a kam shok shumë Diablo. I se s'po e shoh YouTube-in. Do përshëndes Diablon me i këngë. Diablo! Si është ai Diablo, bishe? Nuk ka, nuk bë fare i ndjetër ai. Ai është vetëm për gaz. HB-a gati për dhunë. Ku janë HB-tër? Ha? Nuk shoh mirë, më vdekshin në robt. O Diablo, të përshëndes me këtë këngën.